Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët të dashur miq në Vizionin e Pasdites. Rikthehemi edhe sot për një shoqëri tepër të këndshme. Sot do ta nisim emisionin me një histori të bukur, me një histori të një çifti që para shumë vitesh kanë zgjedhur Shqipërinë. Është një çift nga Anglia dhe misioni i tyre për të bërë në fakt njerëzit më afër, të krijojnë atë dashurinë për Zotin, i ka bërë të zgjedhin Shqipërinë. Jan pastor dhe sot i kam në studio. Ju prezantoj Sara Wakely dhe Niku Wakely. Mirë se erdhët. Si gjetëm. Atëre, fillimisht duhet të sjaroj diçka, flasin shqipen perfekte, kështu që nuk do të kemi nevoj për... Nuk kemi nevoj për përkësyës, ju flisni një shqipe që kuptojni dhe pa tjetër jeni elokuent. Ndërkohë, flasin pak kur keni ardhur në Shqipëri para sa vitesh? Sara, e nisë me ty. Në fillim, ne kemi ardhur në dhjetor 1991-shi. 91-shin. Edhe kishim ardhur sepse Niku ishte ftuar nga pedagogët në universitet këtu, edhe unë kam ardhur bashkë me të, sa ishim martuar, edhe ne ishim befasuar me çka kemi gjetur këtu. Edhe në fakt unë nuk kam dashur të largo, por Niku nuk ishte gati që ne të fillojmë diçka këtu, por atëherë ne kemi kuptuar që Shqipëria ishte në krizë edhe kishin shumë nevojë për ndihmë, për mbështetje nga njerëz me një zemër të mirë për rifilimin e Shqipërisë me një themel të mirë. Dhe nga i moment nuk ikët më nga Shqipëria? Kemi ikur me një herë. Ishim këtu për çfarë? Për një javë? 10 ditë. 10 ditë, diçka. Po, unë kisha lënë zemër këtu. Pas sa kohë është u rikthyet në Shqipëri? Ne kemi ardhur për një vizit, më falë, unë jam duke folë për... Jo, pa përmëra, kësë do t'i bëj pytje, dhe një kut. Ne kemi ardhur, ne ishim ftuar të vi me një shok nga Svicër, që ka ardhur shpesh këtu, edhe ne kemi menduar që ndoshtë Zoti kishte një plan për ne të vim, të jemi ndim këtu, por nuk ishim të sigurt, edhe në fakt ishte një hap shumë i madhë për ne të lem gjithka në Angli të vi këtu. Pra, ne kemi ardhur në 93, kur unë isha 7 zane, 5 muaj 7 zane me fëmine i parë, edhe kemi ardhur dhe kemi thonë, nuk do indikon fare të kënjëri tjetëri, ne duhem të digjojmë vetëm nga Zoti, nëse Zoti thot diqka. Sese ne dim që nëse njeri është i hapur, Zoti mund të fletë me ta. Nëse njeri është i hapur, edhe është i dorëzuar. Pra, ne kemi ardhë këtu të hapur edhe të dorëzuar. Kemi shkuar në filim, në shkodër. Edhe unë jam sportiste, kam shumë qef notë dhe vrapë dhe kam parë shkodër, kam thënë, po, zot! Asi që. Po, sa kemi ardhë në Tira? Mirë, Tira në është pak më të avansuar. Zot! Asi që. Po, sa kemi zbritu kraba, edhe kemi... Kemi arritu tek një mjegu e kuq, shumë ndotje, palatët që ditëshëm për ne, edhe një vapë e madhë, ishte korik. Elbasan në korik është shumë vapë. Kemi ardhë në këtë vend jo i bukur fare, edhe kam të gjuarë, këtu është vendi! Këtu ishte, dhe më thënë ishte në fshatin e Dumres. Jo, jo, në Elbasan, në qytet. Në Elbasan, në qytet. Ne ishim 18 vjetë, më vonë, 18 vjetë në Elbasan, edhe moment që kemi lëvizu plaqë, kemi ardhur me bebin, në basë pak në 94, unë kam përjetuar një gëzimi madhë, kur njeri dorezon jetët atyre të këzoti, edhe është gati që shërbe zoti, duke ndikmuar njerëzit, hynë një gëzim edhe një paqë edhe një... Pavarësisht kishim lënë gjithka në Angli, unë isha shumë e gëzuar që isha në Shqipëri. Edhe kështu bën gjithë këto vite që ju jetoni. Ndërkohë, duat të pyes dhe Niku, ndërkohë ti, qëfar dije për Shqipërin para se të vije këtu? E njihje si shtet? Shumë pak. Unë kam qenë në Korfuz, edhe vetë një gjë që kam vënë re është që nërën shtatë, i këndritët. Edhe ishte të mamë si një vend e rësirë. Edhe atëherë, unë jam, ne kemi kënduar një këngë të shkëllqej dritën e Zotit në bi Shqipërinë. Dhe atëherë, sinqerisht, unë nuk kam pritur që Shqipëria mund të hapet. Ishte si një vend shumë i izoluar, shumë i vetmuar, le të themi.
Dhe momenti që ti vendose bashkë me Sarën, se Sarën tregoi dhe si u vendos vendi, ku do jetonit. Si ka qenë përshtypja e parë kur shkove në fshatin e Dumres? Në fshatin e Dumres, për ty. Ishte një botë tjetër për ne. Në fillim ata na kanë parë pak si alien, pse kemi ardhur, jemi spion, jemi pagur nga ambasada, shumë gjërë kishin menduar. Por me kalimin e kohës, me qanë është sepse Sarë është shumë punëtore. Zonë, Sarë punon me kazëm, Sarë më punon me pullat. Vërtet? Oh, shumë gjërat. Edhe ata kanë kuptuar, janë njërzit të thjesht, si them. Për te aktiviteteve që keni me fetare, le të themi, me qëfar mereni? Mereni edhe ma to punët e fshatit, se mëndzore disa aktivitete. Po ti, Nik, me qëfar merësh atë? Unë kam shumë qef të studioj Biblën, të kaloj kohë me Zotin, në lutje, edhe unë kam qef gjithashtu, ne kemi ndihmuar disë njëzit në arsim, edhe unë organizohet gjërat të tila. Aktivitetet të ndryshme me arsimin? Po, më te për sponsorizim, për disë njëzit që nuk kanë mundësi, për shumë për shkollë të lartë. Indimon. Po. Ju keni 5 fëmi. Po. Sepse Sara tha vetëm të parin kur erdhët në Shqipëri. 5 fëmi, po që nuk jetojnë në Shqipëri, janë të gjithë jashtë vendit? I vogli është këtu. I vogli është këtu. Sa vjeç është me i vogli? 18. 18. Tani, 5 fëmijë kanë lindur në Shqipëri të gjithë? Jo, vetëm i vogli. Vetëm i vogli. Në shtëpi e kam lindur. Si ishte kjo eksperiencë? Më trego edhe për të voglin, ai do të jetojë në Shqipëri, do të largohet? Çfarë pjesë do për mua të shpjegoj? Si ka qenë periudha kur ti linde djalin këtu, dhe ai do të qëndrojë këtu në Shqipëri? Okej, kur kam lindur Johnny, kisha 4 fëmijë të tjera të kështu, edhe kur unë kam konceptuar një rrugë deri në Angli për të lindi fundit, e thash jo, jam më mirë të lindi këtu, edhe kam lindu në shtëpi, edhe më ka pritur një shoqe nga Anglia, që është mamie, më ka ardhën, më ka pritur, edhe në fakt ishte diçka fantastik, unë kam dashur të filmoj, një lindje vetëm në shtëpi, vetëm me një mami, me një shoqe? Po, unë kam dashur të filmoj, që gratë në Shqipëri të shikojnë që nuk kemi nevojë të kemi frikë për lindje, edhe me ndimin e Zotit ne mund të lindim shumë kollaj, sepse Zotit ka krijuar këtë. Por Niku thotë, jo, nuk do filmojmë këtë. Po pse jo në spital, pse doje në shtëpi? Unë ndjeve më rahat në shtëpi. Më rahat në shtëpi, po pse do njerë kemi atë frikën, mos mungon diçka, mos duhet. Unë kisha lindu kato shumë mirë, pra unë isha sigur që do jetë mirë. Katër fëmijë të parë, ku i ke lindur ti? Në shtëpi? Jo. Në spital? Kjo nuk më ka lejuar. Unë të dy të pare të kam lindur në spital. Pastaj kam lindur, ju keni pas këtë koncept më po para, vendet më të thjesht, në fshat, për shembul, kur një grua mund të lindë. Ne kemi akoma në Angli, edhe atje kam lindur dy, edhe pastaj i fundit kam lindur në shtëpi. Në ujë. Në vask. Në vask. Në ujë. Po, në fakt, dim që ekziston një metodë që të lindës. Êshtë fantastik. Si ishte kjo eksperiencë? Ishte shumë, po ku vetëm ishte shumë shpejt. Më shpejt se lindit e tjera? Që ke pasur? Ndoshta. Ndoshta. Ndoshta, po. Po, emra si a keni vendosur? Keni ndo një fëmi që i keni vendosur emra shqiptar? Jo, janë gjithë emrat nga Biblën. Për shumë si kanë emrat, më thuaj. Joshua, i pari. Joana, është e dyta. Edhe pastash Samueli, Danieli, edhe Gjonatani. Edhe Gjonatani, në gjajnë pak, si emra. I keni mësuar shqipë djalit të vogërë? Po, të gjithë kam mësuar. Të gjithë? Po, bilës Gjoshi dhe Gjoana, flasin si shqiptartë, dhe Gjoana, imiton gjithë zonat me theksat të dialektet. Dialektet të Shqipërisë. Shkrihen gjithë shqiptarë kur dëgjojnë Gjoana. Një huaj që di aqë një shqip që mund të... Po fëmijët janë rritur në Shqipëri dhe më pas janë larguar, kështu që normalisht e kanë pasur më të letë Shqipën. Po ju se keni pasur, sa të letë apo të vështirë e keni pasur gjuhën Shqipe, se është të vështirë? O, më vështirë. Edhe në kohën e trazirëve, ishte 97, edhe ne kemi qëndruar këtu, nuk jemi larguar, edhe unë isha shumë e kufizuar, sësi kisha 2 fëmijë të vegjil, edhe isha shumë ngarkuar me punë për fëmijët, edhe s'kisha në mënd të studioj, ishte pa mundur për mua me fëmijët, edhe unë isha, kisha komunikim dheri, si jeni, mirë, falem dheri, ju mirë, fëmijët mirë,
Mirë, faleminderit. Kaq. Edhe unë jam njëri shumë komunikuese. Dua shoqëri. Dua të kaloj kohë me njerëz. Edhe vetëm me si jeni, mirë, kaq. Për ditë ishte mërzitur. Edhe erdhi një kohë në kohën e trazirëve, kur Elbasan ishte mbyllur, ishte kaos. Edhe niku ka shpallur 40 ditë agjërim dhe lutje për gjithë qytetin, edhe ne jemi lutën të kisha jonë, shto mëngjes, 4 orë, adhërim, kopë para Zoti, duke ndërmjetësor për qeverin, duke klidhë Zoti për Shqipërin, edhe Zoti më tha, Sara, ti të shko, shto mëngjes atje. Edhe unë kam shkuar atje, kam adhëruar Zoti në Shqip, jam lutu në Shqip, kam dëgjuar lutje në Shqip, edhe në fund të 20 ditë, e kam filluar të flasë Shqipë. Pas 20 ditësh me lutje të përditshme nga 4 orë, sa për Shqipën. Ishte mësimi më mirë për mua. Fantastike, fantastike. Lutje ti bëni zakonisht në Shqipë apo në Anglisht, e më qënë se më dollën në këtë temë? Varë. Apo të shfarë s'ka lidhje? Me bashkë me njëri tjetër në gjithë që ka ne bëjmë në Anglisht. Në Anglisht. Po, kur jemi me Shqiptarët, sot kam qenë duke për pazar, këtu në Tiranë. Edhe jam lutu me atë device-et që kam takuar në dyqan, jam lutu për ata, kam bekuar ata. Sa bukur, shumë, keni një energji shumë të mirë dhe besoj që dhe teleshikusit e kam perceptuar këtë gjë. Nik, më thuaj pak tani si të duken shqiptarët nga 91-shin që keni qenë në fillim, deri më sot, si keni marrëdhëniet me komshinët, shoqëria juaj me shqiptarët, ka ndryshuar, është njësoj? Shqiptarët janë shumë të dashur. Ne duham shumë. I vetëmi gjëtë që më trishton një qikë, është që shqiptarët janë bërë më shumë si ne. Ha, tentojnë të bërë më shumë si në Anglisë. Po, janë pak më lakë familjes. Kur kemi adhur në filim, ishte njëri në kishtë që ka vajtur 7 natë për vizit të këmamaja. Ishte plot gëzim, shumë grotësin. Tani, mardhonjet brenda familjes shqiptarëve janë pak të distansuar dhe këtë më trishtonë. Por për shëmpull në fshatin ton, janë njërzit të mrekullëshëm. Ne kemi shumë respekt për fshatarët, sepse janë të dashë, punojnë shumë. Janë punëtorë. Keni kryuar misi, besoj, me të gjithë aty. Jeni edhe si të veçantë aty. Nuk besoj, ka të tjerë si ju që bëjnë të njëtin mision, nëse që janë të huaj? Jo. Jo. Jeni të vetmit aty. Po, po. Si e mendoni tani të ardhmën tuaj? Mendoni të kaloni po në Dumre, po në Shqipëri, si e planifikoni? Varë që fa thotë Zoti, për ne jemi shumë të knaqër që të qëndrojmë atje ku jemi. Me njerës që kemi rreth nesh, jemi shumë mirë njohës. Jeni të lumëtur. Unë me ndoj të vdes në Shqipëri, me vërtet. Do më dhe në të qëndroj deri në fund. Pra të jetosh gjithë jetën tënde në Shqipëri. Nuk të mërë mali për Anglinë? Jo, Anglia ka ndryshuar shumë në këtë kohë. Unë mërë mali për familjen, për miqët, pa tjetë. Këtë është dhimbje. Por si vend banimi, zemra jonë është për në Shqipëri. E kuptoj. Besoj që pa tjetër keni kryuar tashme dhe ambientin tuaj, ndjeni mirë në Shqipëri. Qëfar i thoni ju familjarve, kur ju pysin për Shqipërin, si janë Shqiptarët? Si i përshkroni ju Shqiptarët? Qëfar, si i thoni atë? Ne duhet të mbrojmë Shqiptarët në fakt, kër ne shkojmë në Angli. Normalisht. Nuk i thoni asë një defekt? Jo, ata janë gati të nga të regojnë defektet. Pra, pjesën tonë është të tregojmë gjërat pozitiv që ne kemi gjetur në Shqipëri, që është vërtet, ne jemi sinqert. Realitetin e tregojmë, kur ju pyesin në Anglisë, si është realiteti shqiptarët, ose si janë shqiptarët? Ne fokusojmë mbi pjesë që është shumë pozitiv, sepse shqiptarët jashtë shteti kam mjaft problemet me negativizm. Pra ne theksojmë gjërat pozitiv që ne kemi gjetur në Shqipëri, që ju jeni një popull jashtë mas të mikpritës. Është diqka shumë fantastik që kush do që është i huaj që vjen këtu, është i prekur shumë. Edhe këtë është diqka shumë pozitiv për Shqipëri, për në të ardhmen. Që ju mund të kryoni një turizmi këtu, të papar në Evropë. Shumë resurse që duhet shfrutzuar. Dhe ju i tregoni të gjitha. Po, po, po. Me gatimin, me ushimin, si e një, Sara, gatuan si një grua shqiptare? Po, po. Që di të bështi?
Unë di të bëj byrek. Byrek, unë? Di të bëj... Tani jam pak me emosiona. Pak me kohë. Nik, qëfar di të bëj, Sara? Mos uaj ti. Ajo është e shkëllqishëm në këzhinë. Ajo ka shumë qef të pyes gratë, si keni bërë këta. Moj preferim është byrek me spinaq. Ajo bën një gjellë shumë fantastik. Po ti gëtuan? Her pasere. Her pasere. Ska në vojtë nga toj, por aj ka qef. Edhe është i talentuar, edhe Gjoni është në shpia, edhe aj gaton. Ndërkohë, qëfar karakteristika është ke marrë nga burrat shqiptarë një këti? Unë, sinqërisht, jo shumë. Jo shumë. Po unë jam për më i dashur, mendoj, më i komunikueshëm, mendoj. Unë kam qenë pak si... Anglezi në Kala, kur kam adhur, ishte shumë shaka. Ne kemi adhur në vend kur ka pasur shumë hyrje dalje dhe ka thyrë shumë gjartë brënde me në kuptimin e mire fjallës, po them, që kishën nëvoj të thyhen. Edhe u arrit kjo gjë. Paka shumë. Paka shumë. Qëndro shumë si qje, sepse patit e marim edhe nga vëndet ku jetoj marim shumë dhe gjërat e mira. Ndërko si e patë situatën kur erdhët këtu, prap një krasim, me qështën fetare, si është pritur situata këtu në Shqipëri? Ajo që ofronit ju, si e pat anën fetare në Shqipëri? Se kemi, fetë janë fetë... Në fakt, ne ishim qëditur në filim, sa të hapër ishë njerës për Zotin. Nga që nuk ishin lejuar të besojnë në Zotin, ishin shumë të hapë. Kemi një tolerancë fetare, shumë të madhë. Shumë, gjë shumë pozitiv, në një anë shumë pozitiv, që ju toleroni. Edhe, kjo është një gjë shumë njërë. Mua më ka pëlqyer shumë etje që kam pas njerës për Zotin. Një etje. Ne të gjithë, ende sot, kemi nevoj për etje për Zotin, sepse ajna ka krijuar edhe aji ka një plan për ne. Nuk jemi thjesht këtu për të kalojmë ko, edhe pas taj tikim. Ne jemi këtu të njohim Zoti. Si e pe Shqiprinë? Ishte gati ta përqafonte misionin tuaj? Besojnë sot Shqiptarët në Zot më shumë se dikur? Sot besojnë shumë, apo më pak? Jo, më pak. Më pak besojnë sot, e? Sepse në qëto ku do në botë, kur njerës janë dëshpëruar, kur kanë humbër gjithka, kur janë në pikëllin, gjithmonë klidhin Zoti. Edhe atëherë, kur kemi ardhë, Shqipëria ishte në të fazë, edhe njerës ishin duke klidhur Zoti. Edhe ndoshë Zoti ka plotësuar dëshirët atyre, edhe tani janë në Amerikë, edhe janë rehat, ose janë në Gjermani, edhe janë martuar, edhe më kupton, edhe ne mund të harrojmë Zoti. Edhe në Bibël, në japë një lajmërim, thot, kur unë ju kam bekuar, kur jeni rehat, kur keni për të ngrënë, mos më harroni. Mirë njoja dhe falenderim. Është një shka që në gjithë kemi nëvoj për kujtës. Për të rikëthyrë pak të rutina juaj, si janë ritualet që bëni ju për festa, për shumë fund viti, Krishtlindje, gjithë këto, i bëni pak shqiptare, pak angleze, ku jeni më shumë, si festoni festa? Po, ndoshtë, pak, nga pak. Në fakt të viti ishte interesant, sepse Niku ishte në Angli për Krishtlindje. Me mamajnë. Bashkë me mamajnë, me dy nga djemë tanë. Edhe unë isha këtu në Shqipëri, edhe nga që isha vetë mund në Gjoni, edhe Gjoni nuk qajnë kokën fare për qëfar në bëjmë. Unë nuk kam pregatitur fare për Krishtlindje. Deri sa, ditë në Krishtlindje, se dhe kemi festuar e kemi ftuar njerëz nga fshati. Ata herë kam zbukruar vendin. Keni bërë një si darkë, ha? Keni mbledhur në shtëpinë tuaj? E kemi bërë, po, jo darkë, kemi bërë me kekë, me qaj, me verë, Krishtlindjesh. Një feste vogël, një feste vogël. Familja juaj ka ardhur në njëherë në Shqipëri, prindrit, nuk e di, hala, teze. Qëfar kanë thënë ata? Kur kanë ardhur, qëfar viti kanë ardhur në fërë? Mami im ka ardhur po thuaj se për vit, qëto vit, ka ardhur besnikërisht, deri që kam bushur 80 vjeqë. Dhe atëherë, ajo thotë, tani jam shumë plaka dhe unë rinë Angli, ju do vini tek mua. Por qëfar thonë ata, e ka ndryshuar Shqipëria? Kanë përqyër shumë. Mendoj ata kanë dëgjyër shumë gjërë negativ. Edhe ishën që ditur me natyren, me restorantët, ushim fantastik. Ishën që ditur me dy gjërat. Sa shumë kaborant ka në Shqipëri.
Edhe është sa shumë lokalet. Lokalet dhe karburante. Po, këte kam shumë. Po, edhe vazhdojnë tje në po. Ata ishe shumë të knajshëm me lokalet. Përse në Angli nuk ka shumë lokale dhe karburante? Jo, është shumë. Jo, është shumë. Ka lokale, po jo karburante. Interesante, si kësha menduar ndë njerë. Përse mami im do gjithmonë që ne ti jemi në Angli, jo këtu. Prandaj, ajo ka një këmbështrim tjetër. Respekton vendimin tuaj, mjafton që jeni të lumtur. Duke qenë se jemi në fund të intervistës dhe mua më bëhet shumë qefi që u njoha sepse keni një energji shumë të mirë. Si mund ta mbyllim këtë intervistë, Sara dhe Nik? Unë kam shumë dëshirë që të lutem për gjitha ata njerëz që janë duke parë këtë intervistë. Unë e di që janë disa njerëz që nuk kanë shpresë për jetë. Janë në konfuz, janë të dëshpëruar për të ardhmen, edhe unë duhet t'ju them që Zoti ka një plan për ty dhe për familja jote, për fëmijët e tu, për prindërit e ju. Zoti ka një plan, edhe unë do të bekoj juve tani. Edhe nëse ke nevoj për një mrekulli, ose një bekim nga Zoti, ve dorë mbi ekranin tani, vendos dorë atje, edhe merë një bekim nga Zoti. Tani, ne do lutëmi për ju. A ti dashu qelor, në emën e Jezus Krishtit, unë bekoj, shto njeri që është duke parë këtë emision, që është në dëshpërim, është duke klizur ty, Zot, për një përgjigje. O Zot, në qelë, të lutëm, bekoj ata njerës, nëse ka nevoj për shërim në trup, shëro ata tani, o Zot, në emër të Jezus Krishtit, nëse kanë nevoj për një mrekulli financiarisht në familjen atyre, o Zot, të lutëm, hapë dyrët e qelit për financët atyre. Edhe qëfar loj nevoj ka njerës që janë duke parë, beko ato, o Zot, në 2022, të lutëm, Zot, në emër në Jesus Krishtit. Amen. Amen. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe për këtë lutje që bëtë për të gjithë ne dhe për të gjithë teleshikuesit. Faleminderit për bekimet që dhatë edhe për energjin tuaj. Sara, Nik, ishte vërtet kënaqësi. Edhe për ne. Faleminderit. Shumë faleminderit edhe juve. Mirë, ne do të shkëputemi në pak minuta publicitet. Shihemi pas pak.